Аля, подходит тебе, брат? Фрица! Твою маму мир? Фримашку кордон, епи! Епи! Po ku ki bo më ti pa punu më më përre? A fi, a vas bin përre ta? Qumër më shku në shpin? Jo, jo, jo. Qumër? Ja, shpin e kam të. Me kjo dole dhe kimja. Kimja? Po kimja, që kimja? Ku atër e kimja? Që? Bu? Iiii, anë e sot e kohën të është u lusën për kime. Se? Në të bje kimja, e hanë një më pesë, gratis. Yeah.